Data 14 shkurt është një ditë e shënuar për të dashuruarit, dita e Shën Valentinit. Ky shenjë simbolizon sakrificën që mund të bëjmë për njeriun që dashurojmë. Zanafilla e kësaj dite vjen si një legjendë e viteve 1820 nga shkrimtarët evangjelistë anglisë. Shën Valentini njihet si shenjtori i dashurisë, pasi siç rrëfehet, perandori i shekullit të tretë në Rom donte që të gjithë burrat të shërbenin në radhët e ushtrisë. Ky urdhër u kundërshtua nga burrat, ndaj se kundërpërgjigje perandori anuloi kurorat martesore. Shën Valentini, në kundërshtim me këtë urdhër, martonte çiftet fshehurazi dhe kur u zbulua, u arrestua dhe u dënua me burgim të përjetshëm. Në burg ai u dashurua me vajzën e rojtarit të burgut dhe kur ishte dënuar për t'u pushkatuar në 14 shkurt, i kishte dërguar asaj një letër me nën shkrimin Valentini yt. Nga kjo legjend edhe sot data 14 shkurt ka ngelur si dita simboli dashurisë. Kjo ditë nga çiftet festohet në mënyra të ndryshme dhe dhuratat që përzgjedhen janë po aq të larmishme, duke nisur nga buqetat me lule, bijuteri, çokoladat me shkrime të dedikuara, kartolina dhe arusha pellushi e të tjerë. Çfarë simbolizon Shën Valentini? Dita e dashurisë. Ju do t'i bëni dhuratë bashkëshortes? Ja, grua në aty po e pres. Edhe më pret. Ti marr dy. Karafila, ty për t'a dhuruar. Lullet janë dhurata me bukur për ju? Lullja është. Po ju, prisni dhurat sot? Keni bërë dhurat bashkësor? Po, po. Po, po, si ja bilet e të shito, do t'al të kjirosa. Po ju? Edhe unë, është reciprok. Valentini, që farë simbolizon? Ditën e dashuruarve. Po, të prisni dhurat sot? Po. Shëti shëti dhe. Po ju do dhuroni? Po. Çfarë keni zgjedhur? Kam bërë një kornizë. Për një festë me traditë mjaft të vjetër, siç është dita e të dashuruarve, kryefjala është ngjyra e kuqe, ndaj dhe dhuratat që zgjidhen në këtë ditë preferohen të jenë po në ngjyrë të kuqe. Me rastin e kësaj dite të shënuar, RTS Korça ka menduar të vijë me një program të veçantë. Në orën 20 në ndretimin e moderatores Eriona Pambuku, do të transmetohet për rreth 2 orë gjysmë një spektakël ku e ftuar speciale është këngëtarja Mariza Ekonomi.